Shpesher, personi i fundit me të cilin do duhet jetoje është i vetmi pa të cilin nuk jeton dot. Kushi e thjesht dhe ëmbël beson tek dashuria e vërtet dhe tek vlerat e mirësjelljes. Arnavi pasur mendon se çdo njeri dhe gjithçka e ka një çmim dhe se ai mund të blej edhe dashurinë. Një nga prodhimet e fundit, më moderne dhe më të kushtueshme indiane. Kur urrejtja të çon në dashuri. Suksesi i radhës në TV Klan dhe Klan HD. Si ta quaj këtë dashuri? Së shpejti.